Dy vitet e fundit kanë shënuar një rritje të numrit të pronarëve që i drejtojnë gjykatave në pamundësi për të gjetur zgjidhje për pronat e tyre. Sipas të dhënave zyrtare të Agjencisë së Trajtimit të Pronave, në fillim të këtij viti, 856 padi kundërsaj rezultonin të depozituara në gjykatat administrative si dhe në apelet administrative. Këtyre ushtohen 86 ankime në gjykatën e apelit të Tiranës dhe në Rrethe, bashkë me 86 vendime me shpallje moskompetence lëndore. 22 çështje janë pushuar dhe 10 çështje të tjera rezultojnë me kthim aktesh. Volumi i madh i padive ka vijuar edhe gjatë muajve të deritanishëm. Rreth 300 padi kanë përfunduar në gjykatën e lartë, ndërkohë që disa dhjetra janë paraqitur nëpër gjykatat administrative. Numri shumë i lartë i padive dhe numri shumë i ulët i zbatimit të vendimeve për kthim kompensim nga ana e Agjencisë së Trajtimit të Pronave ka shqetësuar veçanërisht faktorin ndërkombëtar. Në një takim me drejtuesit e institucioneve të pronave të zhvilluar në qershor të këtij viti, ambasadoreja e Bashkimit Evropian Romana Vllautin kërkoi nga Euralius adresimin e problemeve ligjore që mbajnë peng çështjen e pronave në vend dhe zgjidhjen e tyre.